Google po ndërton një mjet të inteligjencës artificiale që mund të shkruaj artikuj lajmesh. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Google po zhvillon një mjet të inteligjencës artificiale për botuesit e lajmeve që mund të gjeneroj tekst artikujsh dhe tituj, tha kompania, duke theksuar se si teknologjia mund të transformoj së shpejti industrinë e gazetarisë. Si pas medjave të huaja, giganti I teknologjisë tha në një deklaratë se po kërkon të bashkëpunoj me mediat për përdorimin e mjetit të AI në redaksit të tyre. Qëllimi ynë është t'u japim gazetarëve zgjedhjen e përdorimit të këtyre teknologjive në zhvillim në një mënyrë që rrit punën dhe produktivitetin e tyre, ka thënë një zëdhënës I Google, ashtu si ne po ofrojmë mjet ndihmëse për njerëzit në Gmail dhe në Google Docs. Përpjekja u raportua fillimisht nga The New York Times, e cila tha se projekti përmendet brenda vendit si Genesis dhe I është paraqitur The Times, Washington Post dhe News Corp, e cila zotëron Wall Street Journal. Deklarata e Google nuk I përmendi ato kompani mediatike, por tha se kompania po fokusohet veçanërisht të botuesit më të vegjel. Ajo shtoi se projekti nuk synon të zëvendësoj gazetarët dhe as rolin e tyre thelbësor në raportimin, krijimin dhe kontrollimin e fakteve të artikujve të tyre. Mjeti I ri vjen ndërsa kompanitë e teknologjisë, përfshirë Google, garojnë për të zhvilluar dhe vendosur një prodhim të ri të veçorive gjeneruese të AI në aplikacionet e përdorura në vendin e punës, me premtimin për të thjeshtuar detyrat dhe për t'i bërë punonjësit më produktiv. Por këto mjete, të cilat janë trajnuar për informacionin në internet, kanë ngritur gjithashtu shqetësime për shkak të potencialit të tyre për të gjeneruar fakte të gabuara ose përgjigje halucinative.